Nisi sot zyrtarisht fushata për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale që do të mbahen më 19 nëntor në Kosovë. Fushata për këtë raund balotazhi do të zhvillohet në 19 komuna dhe do të zgjas 5 ditë, ku kandidatët për kryetar komunash do të shpalosin programin e tyre qeverisës. Në komunën e Parteshit zgjedhjet do të zhvillohen për këshilltar komunal pas vendimit të KQZ-s, i cili konstatoi parregullsi të mëdha që ndikuan në procesin e votimit të 22 tetorit. Lidhur me situatën politike apo me rezultatet dhe impaktin që do të ketë ky proces zgjedhor, komenton edhe Avni Mazreku, analist dhe profesor i së drejtës evropiane. Ai shpjegon zhvillimet politike në vend, procesin e garën së balotazhit, punën e qeverisë u thequr nga Radinaj dhe procesin integrues të vendit. Mazreku ka thënë se shumica e koalicioneve që janë arritur nuk do të ndikojnë te elektorati i tyre më 19 nëntor. Ai pohoi se përvojat në demokracinë e re të Kosovës kanë treguar se koalicionet nuk kanë arritur ta orientojnë elektoratin e tyre në funksion të një kandidati apo partie të caktuar. Mazreku ka theksuar se Radinaj si kryeministër i ka sjell një dinamizëm të ri qeverisë së vendit, ndërsa për sa i përket procesit integrues, ai tha se Kosova duhet të bëjë një strategji përmes të cilës do të qaset njohja së 5 vendeve të BE-s që ende nuk e kanë njohur shtetin. Sipas këtij fakti që gjithë fushata elektorale për zgjedhjet lokale është karakterizuar nga një atmosferë qetë, pritet që edhe fushata në këto 5 ditë të zhvillohet në po të njëjtën frymë.